Ako bude, ja ću da. Përshëndetje për gjithë ju të pranishme në salë. Pozdrav svima prisutnim u sali. Evo pisalaca në shërtimi gjësor. Lothar Mosovski pretres. Sipas aktakuzës së Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës. Po optužnici Specijalnog tužilaštva Republike Kosovo. Me shajmin PPS numër 190 fraksion 24 190/24 e datës 09/07/2026 9/7/2026 godine. E ushtruar kundër të akuzuarve Jovan Vicentijević, Dragisha Vicentijević, Jovan Vicentijević i Dragisha Vicentijević për kryerjen e veprës penale në bashkëpërrje, zbog izvršenja krivičnog djela sa izvršavaštva, rrezikimi i rendit kushtetues ugrožavanja me shkatërrimin apo dëmtimin e instalimeve dhe pajisjeve publike, uništavanjem ili oštećenja javne instalacije i opreme, vepër penale sankcionuar sipas nedit 122, sankcionisano po članu 122, lidhur me veprën penale kryerja e veprës terroriste, članom izvršenja djela terorizma, nga neni 129 iz člana 129, paragrafi 1 stav 1, dhe neni 128 paragrafi 1 nën paragrafi 1.8 i člana 128 stav 1, pod stav 1.8, lidhur me nenin 31 u vezi sa članom të 31 Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Krivičnog zakonika Republike Kosovo. Të njëjtit Isti akuzohen edhe për veprën penale se optužuju i za krivično delo pajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve, neovlašćeno vlasništvo, kontrolu ili posjedovanje oružja, nga neni 366 paragrafi 2 lidhur me paragrafi 1 dhe neni 31 të KPRK-s. i člana 366 stav 2 u vezi sa stavom 1 KZRK. I panderi Jovan Vicentijević Okrivljeni Jovan Vicentijević akuzohet edhe për veprën penale optužuje se i za krivično delo të spionazhit, špijunaža nga neni 124 i člana 124 paragrafi 5 stav 5 lidhur me paragrafin 4 dhe neni 77 u vezi sa stavom 4 të i člana KPRK-s. 77 krivičnog zakonika Republike Kurse Kosovo. i panderi Igor Dimović Dakle, okrivljeni Igor Dimović akuzohet se ka kryer veprën penale pajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. krivično delo, neovlašćeno vlasništvo, kontrolu ili posjedovanje oružja, Vepra e sankcionuar sipas nenit 366 paragrafi 1 i Kodit Penal të Republikës së Kosovës. znači krivično delo koje je sankcionisano članom 366 stav 1 krivičnog zakonika Republike Kosovo. Kjo seancë shërtimi gjyqësor zhvillohet para trupit gjykus Ovaj sudski pretres se odvija pred sudskom većem i përbër nga kryetari i trupit gjykus Vesel Ismaili u sastavu od predsjednika sudskog veća, sudje Vesel Ismaili, me dy antar gjyqtar profesionist të këtij sa departamenti, dva člana veća, znači profesionalni sudije ovog nga departmana, anën time të djathtë gjyqtari Kujtim Krasniqi, sa moje desne strane sudije Kujtim Krasniqi, kurse në anën time të majt gjyqtari Leon Përlaska. dakle sa moje leve strane sudija Leon Prljaska. Me neve është edhe zyrtarja ligjore Nuria Rezbeqaj. S nama i pravna službenica Nurija Rezbeqaj. A keni ndonjë vërejtje për bërjen e trupit gjykus apo eventualisht ndonjë kërkesë për përjashtim? Da li imate primjedbe u sastavu sudskog veća ili pa eventualno neki zahtjev za izuzeće? Pa vrejtje. Faleminderit. Atëherë në këtë seancë shërtimi gjyqësor prezanton prokurori special i Republikës së Kosovës Bekim Kodraliu Specijalni tužilac, specijalnog tužilaštva Bekim Kodraliu me bashkëtorën profesional Alban Mehmeti. sa stručnim saradnikom Alban Mehmeti, Të akuzorit Jovan Vicentijević, optuženi Jovan mbrojtësin e tij Vicentijević, avokatin Nebojša Bajić, sa branjocem advokat i Nebojša angazhuar Bajić, sipas autorizimit, angažovan po punomoćju, Dragisha Vicentijević, Dragisha Vicentijević, me mbrojtësin e tij sa avokatin Miloš branjocem Čelević, advokat Miloš Delević, gjithashtu i angazhuar me autorizim, također po punomoćju, Igor Dimović, Igor Dimović, me mbrojtësin e tij avokatin sa branjocem Jelena Krivokapić. Jelena Krivokapić. Përfaqësuesi i palës së dëmtuar Ernest Kërçeli, Enes Kërçeli, Jam unë rrugës të shtuar,
Ja sam pristup da kažem, a on dolazi usput je. Ai është tuar. E ju? Unë nga shërbimi ligjor e kam autorizimin. Ja sam od Prej IBR Lepence. pravne usluge, znači od IBR Lepence. Më e pa autorizim. Dostavite mene, kaže u rješenju. Përfaqësuesja e palës së doptuar, Zastupnik oštećene stranke, Nagjie Sadik. Nagjie Sadik. Nagjie Sadiku, Nagjie Sadiku, e angazhuar me autorizim. angažovana po punomoćju. Me autorizim. Kurse për të dëmtuarën Milena Bashqarević, Dakle, za oštećenu Milena gjykata Bashqarević, ka ftuar me ftesë zyrtare sud je pozvao me mënyrë të službenu rregullt, pozvu na uredni način, por nga flet ftesa kemi kuptuar ali se iz povratnice saznali smo da e njëjta në këtë adresë është e panjohur. da isto znači na ovoj adresi je nepoznat. Kështu që në këtë salon shërtimi gjyqësor edhe nuk ka. Tako da na ovom sudskom pretisu je odsutno. Atë trupi gjykues konstaton se Onda sudsko već je konstatuje da janë plotësuar që ta kushtet ligjore në svi mbajtje dhe zakonski zhvillimin uslovi e za salonit održavanje shërtimi gjyqësor, i početak ovog sudskog pretresa, e cila është publike, znači sudski pretres je javan, por ju të viqet vrejtë të praneshme në salë që mos ta pengojnë rrjedhën e zhvillimit, ali opomenujemo prisutno Zaonces. u sali da ne ometaju rad, se znači për ndryshe jeni detyruar të marrë sudskog masa pretresa, dështuese, inače bićemo prinuđeni da preuzmemo znači mere, duke filluar nga largimi Počevši prej sale e deri udaljenje te iz sale. shqetimi i gjokës. sve do izricanja novčane kazne. I akuzori Jovan Vicentjević, Optuženo Jovan Čedjević, ustanite, emri babës, ime oca, Vasilije i nonës, ime majke, Stanko bjemri vajzërisht nonës, Zevulečka prezme vaše majke, Orlović. Orlović, Da. datindja juaj, vaš datum rođenja, 1.8.1982. ku keni li? 01.03 1962. Gdje ste rođeni? U selu Prevlak, opština Zubin Potok. Još jednom selo? Prevlak. Na Šatni Prevlak na Zubin Potoku. Tani ku jeton? Gdje živite sada? U selu Prevlak, opština Na Zubin Šatni Prevlak, njejte. Numër personal për më ashtë në këtë. Lični broj na pamet ne znate? Ne. Jo. Çka ka të krymë për shkollën? Šta imate završeno škole? Srednju tehničku mašinsku. Škola na mjesnoj tehnike, tamo ti ne Ku vis. dëkon? Da ste radili negdje? Da, u regionalni sistem vodosnabdevanja. Po na sistemin regional të Ujsjelsit, Liberat. Ne, to je novi regionalni vodovod. Ne. Novi regionalni. Qysh edhe njerë për e? na sistemin regional të Ujsjelsit, Se nuk që U Gazivod. na Gazivod. Po mirë. I martu? Ženje? Ne. Jo. Gjendjen ekonomike të mirë të mesme të Vaše bashkë. ekonomsko stanje je slabo, srednjo, dobro? Slab. Dobro. A ka qenë të njerë i dinu për shfarë të lojve e për penalit? Da li ste ikad bili osuđeni za bilo kakvo krivično Ne, djelo? nikad. Jo, asnjë. A zhvillot e procedurë tjetër penale përveç kësaj me që Da li se odvije protiv vas neki drugi krivični postupak, osim ovog? Da, u Peć. Po, na Pej, Për vrasje, po? za ubistvo, ja? Da. Po, Jeni në masën e parapërgjimit prej datës 30.11.2024, apo? vi ste pod mjerom pritvora 30.11.2024. godine, je li tako? 11.2024. Da. Jo, 30.11. Po, 30.11.2024. Da. I nacionalitetit sërb, Srpske nacionalnosti, po, shtetas, državljani, Sebi. i još Srbis, e të Kosovës aki, Kosovsko, da li imate državljanstvo? Jo, vetëm Sërbis. Regull, uj, sve. ftohet Dragisha. Poziva se Dragiša, Pyetja një, emri babës, isto pitanje ime oca, Vasilije. Vasilije, i nonës, ime majke, Stanka. Stanka, emri vajzërisë nonës, Djevojčka prezme vaše majke, Orlović. Orlović, datindja juaj, datum rođenja, 17.10.73. Što to bude 1963. ku keni lind, Gdje ste rođeni? Selo Prevlak, opština Zubin Potok. Na Šatni Prevlak, komuna Zubin Potok. tani ku jetoni, Gdje živite? Pa u selo Prevlak. Na Šatni Prevlak. shka keni të kryme për shkollën, Šta imate završenu školu? Osnovnu i neki zanat. Škola filolora da nije zanat. punoni dikun, Radite negdje? Radio sam u civilnom. U opštini. zanat. Nisam Si në integrisan. radilo na opština Zubin Potok radio je. Kako nuar ma herën të bëjtë civile në komunën e Zubin Potokut. Ali smo integrisani pod Prištinom. Por janë integruar me Prishtinë. Po Prishtinë, ma? Da. Da. I martuar, Po ženje, Ne. i pa martuar,
Gjendjen ekonomike të mirë të Vaše ekonomsko stanje dobro, dobro? Dobro, dobro. Do. I nacionalitet srp, shtetas, Srpske nacionalnosti, Да, državljani Kosova. i Kosovës. Kosovë. E ki edhe shtetësinë e Serbisë. Imate i srpsko državljanstvo? Има. Po e ka. Shtetas i Republikës së Kosovës dhe i Republikës së Serbisë. A ka qenë ndonjëri gjykuar për ndonjë vepër penale? Da li ste ikad bili osuđeni za neko krivično delo? Ne. Jo. A zhvillohet në procedurë tjetër Da penale? li se odvija neki drugi krivični postupak protiv vas? Osim ovo? Пеш, neki postupak tamo. Është një procedurë pej. A është për tjetër vepër penale? Za isto krivično delo ka i vaš brat? Jovanit, Po, edhe ju jeni në masën parkurgimit për datës 30/11/2024. vi ste pod mjerom pritvora od 30.11.2024 godine, je li tako? Да, да. Po, Igori. Igor, Kemi baba si ka? ime oca, Bojan, Bojan, Inones, ime majke, Ivana, Ivana, Bjerri vajzërisë nonës, Devoječka prezime naše majke, Nikolić, Nikolić, datëlindja juaj, datum rođenja, 1.5.98, 01.05, 1998. ku keni rinë, Gde ste rođeni? u Školskoj Mitrovici. Në Mitrovic. tani me vendbanim ku jeni? Gde ste sa prebivalištem? Selo Donje Varag i opština Zubin Potok. Fshati Varage poshtë me komuna Zubin Potok. Gornja e Dornji? Donje, E poshtë, e poshtë. A kile të leftimin me Da li vetë? imate ličnu kartu sa sobë? Jo, Po. Dikto numrin personal? Čitate lični broj? znam i napraviti. 217 Sam po lako. 217, Sa? 217, Po, ja? 073 po, 073, po, po. 1967. një nam Po, 7, rregull, se ja, ke 67. veç deshte me verifiku. Samo da proverimo. Keni shuar gabim për bëja në Prishtinë, po? Izdato od strane Ministarstva unutrašnjih poslova Prištine, tako? Lična karta. Po. Çka ka kryer për shkollën? Šta imate završenu školu? Medicinsku školu. Škola në mjekësisë. I Srednju? srednju i menadžment fakultet. Shkolla në mesme të mjekësisë edhe menaxhment në fakultet. Punoni dikun? Radite negde? Privat. Privat. I gjendjes ekonomike të mirë të mesme të Vaše vogla, ekonomsko stanje kaže dobro, slabo, Srednju. e mesme. i pa martu, Oženjeni ili niste? I pa martuar, i nacionalitetit srp, srpski nacionalist, shtetas, državljanin i Kosovës. a ka qenë ndonjëherë i dënuar? Da ste ikad bili osuđeni? Ne. Jo. A zhvillohet ndonjë procedurë tjetër penale? Da li se odvija neki drugi krivični postupak protiv vas? Jo. Ullo. Sve. Duri, konstatuar se tani përfaqësuesi i palës së dëmtuar Zastupnik oštećene stranke, Ernest Kërqeli Ernest Kërqeli, ka hyrë në sallë. je ušao u salu. Atëherë, para se në fillu që prokurori i çështjes ta lexon dispozitivin e akuzës, Prima da počnemo znači kisha njoftuar akuzuesit javni gjëqësale për këtë procedurë Po, në 319 u skladu sa što nam të kodit 315 procedurës penale të Republikës së Kosovës Zakon o krivičnom postupku për të drejtat e tyre za njihova prava që ta përcjellin me vëmendje zbatimin e shërtimit gjyqësor, da pažljivo prate znači sprovođenje sudskog pretresa, se mund paraqisin fakte dhe të parashtrojnë pyetje da mogu da podnose činjenice i da postavlja pitanje dëshmitarëve bashkë akuzuarëve dhe ekspertëve, svedocima, su znači okrivljenima i veštacima, të bojnë vërejtje dhe të japin shpjegime dhe da podnesu primjedbe da daju objašnjenje oko njihovim izjavama, pastaj kanë të drejtë të mos deklarohen lidhur me çështjen apo mos të përgjigjen në asnjë pyetje, imaju pravo da se ne izjasne o krivičnoj stvari ili da ne odgovore na nijedno pitanje, dhe nëse deklarohen lidhur me çështjen nuk janë të detyruar të inkriminojnë vetveten i ako se izjasne o krivičnim stvarima, znači nisu obavezni da inkriminišu sebe apo të afërmit e tyre, ili sve članove porodice, e as ta pranojnë fajsinë për kryerin e veprës penale. a niti su dužni da priznaju znači krivicu za krivično djelo za koje se optužuju. Se mund të mbrohen personalisht vet Može se naći lično, ose përmes ndihmës ligjore, gjithsesi avokatët të cilët pravne službe ili odnosno advokata koje su samo već angažovani. i kanë kuptuar to. Da ste razumeli vaša prava? Po. Dobro. Prokuror, jemi gati. Mos të gjithë tani proshim put. E kemi lexuar herën e kaluar.
Tani nuk ka nevojë, jo? Nema potrebe. Nuk ka nevojë. Në pajtimin e parë në është, konstatohet të lexuara. Uz saglasna stranaka se konstatuje kao pročitana optužnica. Atëherë pavarësisht, sana on duhet të pyes edhe një herë. Ja želim još jednom da pitam optuženi. Jovan, ustanite. A ke kuptuar të akuzën e Prokurorisë Speciale të Republikës Kosovës? Da li ste razumeli optužnicu Specijalnog tužilaštva Republike Kosova? Da, jesam. Po e kam kuptuar. A ke kuptuar veprat penale për të cilat akuzohesh? Da li ste razumeli krivična dela za koje se optužujete? Da, jesam. Po e kam kuptuar. Atëherë, a ndjen veten fajtor Onda da li se osjećate krivi? për këto vepra penale për të cilat akuzohesh? Ova krivična dela za koje se optužujete? Ne. Jo, nuk nije to. U redu. E njëjta pyetje është edhe për Dragićin. Isto pitanje važi i za Dragišu. E ke kuptuar të akuzën? Da li ste razumeli optužnicu? Da, jesam. Edhe veprat penale për të cilat akuzohesh? I krivična dela za koje se optužujete? Po. A ndjen veten fajtor për hyrjen e këtyre vepra penale për të cilat akuzohesh? Da li se osjećate krivi za ova krivična dela za koje se optužujete? Ne osjećam se kriv za ovo djelo koje mi ste dali. Por asnjëherë. Nuk ndihem fajtor për veprat të cilat më vjen në barë. Za njëherë za krivična dela. Po, për asnjëherë. Ujë. Sente? Ju Igor, Igor? e njëjta pyetje. Isto Nëse ke kuptuar. Razumeo sam optužnicu i ne osjećam se krivim za delo koje mi se stavlja na teret. E kam kuptuar këtë akuzën dhe nuk ndihem fajtor për veprën e cila më vjen në barë. Shpërndoj mandat. Ujë. Sente? Atëherë me qenë se të akuzuarit deklarohen të gjithë të pafajshëm për vepra penale Da për se cilat optuženi se akuzohen, izjasnili da nisu krivi za krivična djela koje se im stavljaju na teret. vazhdojmë me fjalët hyrëse të pala. Nastavljamo sa uvodnom rečem stranke. Ftoj prokurorin, a jep fjalën. Znači, tužilac se da da svoju uvodnu reč. Mëngjes, fiton? Prokuror, nuk shalut ma ka dalë që shkojnë drejt për drejt në procedurale. Po. Sporni malo polako da bi išli direktno u zapisnik sudije. Jetë pak ma i se nuk kam shumë zovë. Ndërsa nuk... Mos e ke për këtë shkrim? Jo, seriosht kam qef në përgatit. Kemi përgatitur një lloj prezentimi në disa slajde nëse është problem. Mi smo pripremili neku prezentaciju za slajde. Nëse ke përgatit me shkrim, mos me konstatu proces verbal, është me ja vazhdo gjithë. Ako imate pismeno, onda dostavite da neko sa Proces verbal. kaže ne, nema pismeno. Po. Atëherë, i nderuari kryetari i trupit gjykues, Poštovani predsjedniče sudskog vijeća, të nderuar anëtar të trupit gjykues, poštovani članovi sudskog vijeća, të nderuar përfaqësues të mediave poštovani zastupnici medije dhe pjesëmarrës në këtë i shqyrtim gjyqësor. učesnici u ovom sudskom pretresu Në cilësinë e prokurorit të shtetit, u svojstvu državnog tužioca, sot para jush paraces akt akuzën e ngritur danas ispred vas predstavljam Kundër optužnicu koja je podignuta na protiv okrivljenih koji su prisutni, pasi që nga hetimet e zhvilluara budući da iz odvijene istrage dhe nga provat e siguruara i dokaza koji su obezbeđeni, është vërtetuar vërtet dyshimi i bazuar mirë utvrđeno je preko dobro osnovne sumnje se pandehurit da su okrivljeni Jovan Vicentijević, Jovan Vicentijević, Dragiša Vicentijević Dragiša Vicentijević dhe Igor Dimić i Igor Dimić kanë kryer vepra penale izvršili krivična dela siç janë përshkruar në dispozitive kao što je upisano u dispozitivu e akt akuzës. optužnice. Kjo akt akuzë Ova optužnica nuk ka të bëjë vetëm me një vepër të zakonshme penale. ne bavi se znači samo sa jednom običnom krivičnom delom, znači jednostavnom krivičnom delom, Aja ka të bëjë me një sulm të organizuar dhe të planifikuar mirë u pitanju je organizovani i dobro planiran napad kundër infrastrukturës kritike protiv kritične infrastrukture të Republikës së Kosovës, Republike Kosova, një infrastrukturë jetike për furnizimin e qytetarëve me ujë të infrastruktura koja pishëm je bitna znači za snabdevanje građana sa pijećom vodom dhe për funksionimin i za funkcionisanje e sistemit energetik të vendit tonë. i za funkcionisanje znači energetskog sistema naše zemlje.
në bazë të provave që do të administrohen para jush, на основу доказа, koji će biti sprovođeni ovdje ispred vas, do të vërtetohet se me datë 29 da dana 29. nëntor 2024 29. novembra 2024. godine të pandeurit Jovan dhe Dragisha Vicentijević okrivljeni Jovan i Dragisha Vicentijević së bashku me persona të tjerë të pa identifikuar ende zajedno sa ostalim neidentikovanim licima pas një marrëveshje paraprake nakon jednog prethodnog sporazuma kanë vendosur një sasi stavili su znači të konsiderueshme të eksplozivit jednu ushtarak sumu znači vojnog eksploziva rreth 20 kg TNT oko 20 kg TNT në kanalin e Iberlepencit u kanalu Iberlepenca duke shkaktuar dëmtime të rënda materiale tako da su uzročili znači teške materijalne štete, ndërprerje furnizimit me ujë prekid snabdevanja sa vodom dhe duke rrezikuar seriozisht i tako da su ozbiljno ugrožili furnizimin me energji elektrike snabdevanje sa strujom në nivel elektroenergije vendi. na nivou zemlje. Andaj edhe për këto veprime, Stoga i za ovo postupanje, za ovo djela, prokuroria i ngarkon pandeurit tužilaštvo tereti okrivljeni për veprën penale, za krivična djela, rrezikim i rendit kushtetues ugrožavanje ustavnog poretka, me shkatërimin uništavanjem apo dëmtimin ili oštećenja e instalimeve dhe pajisjeve publike javne instalacije i opreme lidhur me veprën penale, u vezi sa krivičnim djelom hyrja e veprës terroriste. izvršenje djela terorizma. Në bashk kryrje, Sa izvršilaštvo. kryrës. No red, Po ashtu, također, gjatë kontrollave të realizuara në pronat e pandeurve, tokom kontrole koje su sprovedene u imovini znači okrivljeni, janë gjetur dhe sekuestruar sasi e madhe e armëve, pronađene su i zaplenjene znači veliki iznos oružja, municione, municije, granata, granate, mjete ushtarake të komunikimit, vojne opreme komuniciranja, uniforma ushtarake vojne uniforme dhe pajisje tjera, i druge opreme, posedimi të cilave pra ka qenë në kundërshtim me ligjin e fuqishëm. znači posjedovanje koji je bio suprotni sa zakonima koji su na snazi. E që si vjedhoj A što kao posljedica edhe akuzohen për veprën penale për përmbajtje pa leje. optužuju se za krivično djelo neovlašćeno vlasništvo kontrole i posjedovanje oružja. Sa i përket pandeurit Jovan Vicentijević, Što se tiče optuženog Jovan Vicentijević, nga vrovat e mbledhura gjatë jetimit, iz dokaza koji su prikupljeni tokom istraga, e të cilat do të administrohen para jush, a koji će biti sprovođene ovdje ispred vas, do të dëshmojnë dokazat će se se i njëjti da je isti për një periudhë të caktuar kohore za jedno određeno vreme e deri me arrestimin e tij i sve do njegovog uhapšenja ka vepruar në dobi je delovao të shërbimit inteligjent ushtarak sërb, prilog znači srpske vojne inteligentne službe. dhe duke mbledhur, I to skupljajući transmetuar i prenoseći informacione informacije dhe dokumente i me karakter të dokumentacije, ndjeshëm të sigurisë, znači osjetljive dokumentacije bezbednosti, të ndjeshëm dhe konfidencial, znači konfidencijalne dokumentacije, që drejt për së drejti što ka direktno cënuar i ugrožuje rendin juridik dhe sigurinë kombëtare. poredak i državnu bezbednost. Për këtë arsye, S tog razloga
edhe akuzohet për veprën penale të spionazhit Se në optuži vazhdimsi. i za krivično djelo špionaže, znači u kontinuitetu. Tek i pandihuri Igor Dimić, Kod okrivljenog Igor Dimića, nga provat që do të administrohen, iz dokaza koji će biti sprovođeni, qartazi do të vërtetohet jasno će se utvrditi se tek i njëjti, da kod istog Se tek i njëjti, janë gjetur su pronađeni armë dhe municion oružje i municije dhe pajisje ushtarake i vojne opreme dhe pajisje ushtarake, pa lejen e organit kompetent. bez dozvole nadležnih organa. I nderuar trup gjykues, Poštovano sudsko veće, provat që do të paraqiten gjatë këtij shqyrtimi gjyqësor dokaze koji će biti predstavljeni pred ovim sudskim pretresom përbëhen nga sačini se od raportet e policisë së Kosovës, izveštaja policije Kosova, raportet e teknikës kriminalistike, i izveštaj kriminalističke tehnike, ekspertizat e Agjencisë së Kosovës për forenzik, ekspertize ili veštačenje Kosovske agencije za forenziku, analizat e ADN-s, analize DNK, ekspertiza e Byros Federale të Hetimeve ekspertize ili veštačenje Federalnog biro za istrage, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Sjedinjenih Američkih Država, ekspertizat e policisë shkencore të Republikës së Italisë, ekspertize, znači naučne policije Italije me zyre në Rom, sa kancelarijom u Rimu, raportet e organeve kompetente izveštaj, analizat e eksploziveve, izveštaj nadležnih organa o analizi eksploziva, duke përfshirë edhe ato të KFOR-it, uključujući i analize KFOR-a, Amerikan, američkog KFOR-a, analizat e pajisjeve elektronike, analize elektronske oprema, dëshmit materiale, materijalni dokazi, dokumentacioni siguruar gjatë kontrolleve, dokumentacija koja je pribavljena znači tokom kontrola ili pretresa, si dhe prova të tjera kao i ostali dokazi që në tërsinë e tyre što u njihovoj celosti krijojnë një zinxhir logjik jedan logični lanac të pandërprerë ne prekidže dhe të ndërlidhur i povezan me faktet e paraqitura në aktakuzë. sa činjenicama koje su predstavljene u optužnici. I nderuar trup gjykues, Poštovano sudsko veće, prokuroria do të provojë se ky sulm tužilaštvo će dokazati da ovaj napad nuk ishte një veprim spontan nije bio znači spontan apo i izoluar ili izolovano postupanje i të pandehurve, okrivljeni, por pjesë e një veprimtarie të organizuar nego je bilo znači deo jedne djelatnosti koja je organizovana, e planifikuar planifikovana dhe e koordinuar mirë i dobro koordinisana me të vetmin qëllim sa jedinim ciljem që të cenoj infrastrukturën kritike da ugroži kritičnu infrastrukturu dhe sigurinë kombëtare të Republikës të Kosovës. i nacionalnu bezbednost Republike Kosovo. Prokuroria Tužilaštva para jush do të paraqes prova će predstaviti dokaze që sipas vlerësimit ton koje po našem ocenu tregojnë se sulmin në kanalin e Iber Lepencit dokazuju da napad u kanalu Ibër-Ljepenc përbën vazhdimsi të një serie sulmësh të rënda, kontinuitet, znači serije napada, teški napada, sulmesh të rënda që në 3 vitet e fundit što u 3 posljednje godine
kam pasur për objektiv su imali za objektiv, za cilj cenimin e rendit juridik ugrožavanje ustavnog poretka dhe sigurinë kombëtare. i nacionalnu bezbednost. Sipas provave që keni siguruar, Prema dokazima koje smo obezbedili, e që do të paraqiten edhe para jush, a koje će biti predstavljeni ispred vas, ky sulm ovaj napad paraqet sulmin e katërt predstavlja četvrti napad të natyrës së tillë. iste prirode. Pas ngjarjeve të mëhershme Nakon prethodnih događaja që kanë cënuar drejt për së drejti koji su direktno ugrozili institucionet dhe sigurinë e vendit. institucije i bezbednost države. Në duhet të veçoj sulmin në zyrat e KKZ-s në Mitrovic, Treba da navedem da će načelnik kancelarije OIK u Mitrovici Do të theksoj rastin e sulmit të KQZ-s në Mitrovici. KKZ-s, në dhjetor të vitit 2022, u decembru 2022. godine, Në dhjetor të vitit 2022. që tashmë veç kemi atë gjykim të formës prerë. za koji napad već imamo pravosnažnu presudu. Duke vazhduar me sulmin ndaj ushtarëve të KFOR-it, Nastavljajući sa napadom nad vojnicima KFOR-a në maj u maj mesecu të vitit 2023, 2023. godine, vendosja e barrikadave stavljanje znači barikada dhe sulmi në Banjska I në napad. shtator të vitit 2023, Banjskoj u septembru 2023. godine e duke u finalizuar i znači finalizovaći me sulmin sa napadom, terrorist në kanalin e Iberlepinci terorističkim napadom u kanalu Iberlepinci në nëntor të vitit 2024. u novembru 2024. godine. Gjithashtu, prokuroria para jush Također, tužilaštvo ispred vas do të paraqes prova konkrete će predstaviti konkretni dokaza lidhur me trajnimet u vezi sa obukama dhe përgatitjet i pripremljama që sipas provave i pripremama koji prema dokazima janë zhvilluar në poligonin ushtarak su odvijeni u vojnom poligonu i quajtur zvani Livadët e Pasulit në Republikën e Serbisë, Livade Pasulja u Republici Srbiji, që tashmë po dyshohet se ka dhe varrezë masive. a gdje se sumnja da trenutno znači ima i masivne grobnice. Krejt kjo Sve to Presje, krejt kjo si pjesë kao deo e përgatitjeve pripremama të aktiviteteve të kundërligjshme znači protivzakonite djelatnosti ndaj shtetit të Republikës të Kosovës, protiv države Republike Kosovo. e që nga provat që keni siguruar, A koji iz dokaza koje smo obezbedili, që do të prezantohen para jush, koji će se predstaviti ovdje ispred vas, po dhe nga provat e rasteve të mëhershme, ali i iz dokaza iz prethodnih slučajeva, događaja, vërtetohet utvrdit će se se qeveria e Serbisë ka pasur një rol kyç në këto përgatitje. da vlada Srbije je imala znači glavnu ulogu u ovim pripremama. Kyç në këto përgatitje. Njëri shkurtimisht ti prezantoj shkurtimisht provat të cilat Dozvolite da ukratko kaže predstavim dokaze dhe do ta përshkruaj. i završavam s time. Nga provat që do të vërtetohet gjendja faktike, Iz dokaza s kojim će se utvrditi činjenično stanje, siç është përshkruar në dispozitivin e aktakuzës, kao što je opisano u dispozitivu optužnice, do të provohet fillimisht dokazat će se početno me raportet e kthyrjes së vendit të ngjarjes sa izveštajama izlaska na lice mesta dhe dokumentimin kriminalistik
i kriminalističke znači dokumentacije. Menjëherë pas dokumentacionin kriminalistik, menjëherë pas sulmit, Znači odmah nakon napada, duke vërtetuar dëmet e shkaktuara, tako da su utvrdili znači štete koje su bile nanete, vendi i shpërthimit, mjesto eksploziva, sekuestrimi i gjurmëve materiale, zaplena, materijalnih otiska, mostrat biologjike, biološke znači uzorke mbetja lëndëve shpërthyese, i ostatak eksplozivnih znači predmeta, të cilat më pas janë egzaminuar nga institucionet kompetente. koji su nakon toga egzaminisani od strane nadležne institucije. Një nga provat të rëndësishme që do të prezentohen para jush, Jedan od bitnih dokaza koji će biti predstavljeni ovdje ispred vas, që do të vërtetojnë pretendimet e prokurorisë, a koje će utvrditi navode tužilaštva, janë edhe provat e Agjencisë së Kosovës për Forenzik, su i dokazi Kosovske agencije za forenziku, respektivisht ekzaminimet biologjike, biološke egzaminacije, daktiloskopike, daktiloskopije, kriminalistike, kriminalistike, të armëve dhe municionit, oružja i municije, si dhe ekzaminimi i gjurmëve kao i egzaminacije, znači të ndryshme materiale različitih znači materijalno, të sekuestruara në vendin e ngjarjes koji su zaplenjeni na mjesto događaja dhe gjatë bastisjes së shtëpive së tyre. i tokom pretresa njihovih kuća. Të akuzuar gjatë bastisjes së shtëpive të akuzuara. Raporti i shërbimit të policisë shkencore në Rom, Izveštaj naučne policije u Rimu, respektivisht ekzaminimi biologjik i mostrave të ADN-s, odnosno znači biološka egzaminacija uzroka DNK, do të vërtetoj pa asnjë mëdyshje će utvrditi bez ikakve sumnje se i pandehur Jovan Vicentijević da je okrivljeni Jovan Vicentijević ka kryer sulmin terrorist, izvršio znači teroristički napad, nga se në fitilin ndezës të eksplozivit jer u fitilu gde je zapalio, znači uključio znači eksploziva, i gjetur dhe i morur në vendin e ngjarjes, koji je pronađen i kog su uzmeli znači na mjesto događaja, së bashku me autoritetet ndërkombëtare, zajedno sa međunarodnim vlasništva, është vërtetuar utvrđeno je shkencërisht naučno se në atë fitil da u tom znači fitilu janë gjetur gjurmët e ADN-s së të pandehurit Jovan Vicentijević. su pronađeni znači ostaci DNK okrivljenog Jovana Vicentijevića. Ndër provat që do të prezentohen para jush, Među dokaza koji će biti predstavljeni ovdje ispred vas, që konsiderojmë se kanë një rëndësi të veçantë të besueshmërisë, za koje se smatramo da imaju bitnu znači važnost poverljivosti, Të veçantë të besueshmërisë është edhe raporti i ekspertizës, je i izveštaj, znači vještačenja, ekspertize, i mostrave të dhënë tragova ili mostre, znači uzroka zemlje, të realizuara nga laboratorët koje su ostvarene od strane laboratorije e Byros Federale të Jetimeve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Federalnog biro istrage Sjedinjenih Američkih Država. Ekspertët e FBI-t Eksperti FBI ili vještaci FBI kanë analizuar mostrat e baltës su analizirali znači
Mostrat e Boltës dhe të Dheut, Boltës dhe të Dheut, Boti i zemrës, të marra nga çizmet e dy të pandehurve, koji su oduzeti, znači uzmeti od strane čizme oboje okrivljeni, Jovan dhe Dragisha Vicentijević, Jovan i Dragiša Vicentijević, dhe ato mostra i kanë krahasuar i te uzroci su uporedili me mostrat e Dheut të siguruara uzrocima, znači zemlje koje su pribavljeni në vendin e ngjarjes, na mesto događaja, po pashtu edhe në 3 vende tjera të ndryshme, ali također i na 3 različite mesta, me qëllim sa që të cilje vërtetohet da bi saktësia utvrdili, e znači tačnost, Boltës së gjetur në znači blata çizmet e koje të pandehur. pronađen na čizmama okrivljena. Konkluzioni i ekspertëve të FBI-t Nalaz ili konkluzije, znači vještaka FBI-a ka konstatuar su konstatovali se mostrat e çizmeve të pandehurve, znači čizmama, znači okrivljeno, për dallim nga 3 vendet e tjera, u razliku sa 3 drugih različitih mesta, nuk paraqesin ne predstavljaju dallime për nga ngjyra, razlike što se tiče boje, struktura, strukture, përbërja minerale sastav minerala dhe karakteristika tjera fizike i ostale fizičke karakteristike të Dheut të marrë në vendin e ngjarjes zemlje koja je oduzeta na mjesto događaja me Dheut dhe Boltën që është gjetur në çizmet e të pandehurit Jovan dhe Dragisha Vicentijević. sa zemljom i blatom koja je pronađena u čizmama okrivljeni Jovan i Dragisha Vicentijević. Por ka dallueshmëri, Ali ima razlike dallueshmëri me mostrat e Dheut sa uzrocima zemlje të marrura në 3 lokacione tjera. oduzete na 3 druge, znači ostale lokacije. E që do të vërtetohet para jush A što će se utvrditi ovdje ispred vas, se pandehurit da okrivljeni kanë qenë su bili pjesëmarrës të drejtë për drejtë direktni učesnici në sulmin terrorist u të kanalin e Iber Lepencit. u terorističkom napadu u kanalu Iber Lepenc. Kjo gjendje Ovo stanje do të vërtetohet edhe nga raportet e ekzaminimit të pajisjeve će se utvrditi i izveštaj, znači egzaminisanja oprema, elektronike, elektronske opreme, komunikimet në mes personave të ndryshëm të pandehurve, komuniciranje između različitih lica, između znači okrivljeni i različitih drugih lica, fotografimi dhe slikanje incizimi i snimanje i objektit të Iber Lepencit në brendimin e tij, objekata Iber Lepenca u njegovu, znači Shkallën suštinu, për kanalin. kanalin, znači u pitanju je kanal, kaže da, Për kanalin e Iber Lepencit në brendin e tij. Jo objekt. E Iber Lepencit në brendin e tij. fotografimi slik, dhe incizimi i objekteve tjera të sigurisë. slikanje i snimanje, znači drugi prateći objekta bezbednosti, Fotografimi i bazës së njësisë speciale të policisë Kosovës në Jasenovik, slikanje baze specijalne jedinice Republike Kosovo Jasenovik, fotografimi dhe video incizimi i video snimanje i pjesëtarëve të KFOR-it amerikan, učesnika američkog KFOR-a, pripadnika znači američkog KFOR-a, pastaj video incizime dhe fotografi të ndryshme i različite snimanja i fotografisanja, slikanja, të pandehurve Vicentijević okrivljeni Vicentijević me uniforma sa, ushtarake sërbe sa vojnim srpskim uniformama dhe pajisje luftarake i vojnim oprema dhe Pajisjeve luftarake dhe
Dhe pjesëmarrja me ushtrimet e tyre në poligonin që e potencova më И herët, njihovo učestvo, znači, u obukama u poligona koje sam gore naveo, në poligonin cilin e teksova më herët. Livallet e pasurës. po, E pasurit. Po. dhe dokumente të ndryshme operative i različite operativne dokumentacije, Operative. e që të gjitha këto što sve ovo e këto dokumentojnë se të pandeurit dokazuju da pokriveni ka ndërmarrë veprimet inkriminuese. su preduzeli inkriminišuće radnje, Spionimi. špionaža, Gjatë ekzaminimit pajisjeve elektronike të pandeurit Jovan Vicentjević, tokom egzaminisanja elektronske opreme okrivljenog Jovana Vičentijevića, janë gjetur dokumente konfidenciale të forët. pronađeni su konfidencijalni dokumenti KFOR Prej rreth 60 Foret. prej rreth 66 faqesh, u sastavu od 66 strana me nivel të klasifikimit u nivou klasifikacije, znači tajnosti, konfidencial. konfidencijalni. Në pajisjen elektronike të pandeurit Jovan U elektronskoj opremi okrivljenog Jovana janë gjetur edhe prova tjera, të cilat do të prezantohen para jush, pronađeni i drugi dokazi koji će biti predstavljeni ovdje ispred vas, siç janë fotografi të objekteve të sigurisë, fotografije bezbednosnih objekata, E objekteve të sigurisë. e në veçanti a posebno kartela identifikuese e tij, njegov identifikaciona kartela, që znači, e konfirmon se i njëjti koji dokazuje da je isti ishte pjesëtar i shërbimit inteligjent ushtarak sërb je bio pripadnik vojnih inteligentnih službi Srbije dhe atë me gradën e togjerit. i to znači sa činovima toke, poručnika. E ndëruar gjykatës. Časni sude, E potencova më herët se ndërlidhja këtyre provave e argumenton pa navodno dyshim znači da povezivanje ovih dokaza argumentuje E vërteton pa me dyshje se të pandeurit kanë kryer vepra penale. su okrivljeni izvršili krivična djela, Kjo do të argumentohet para jush to će se dokazati ispred vas edhe me një sasi të konsiderueshme të armatimit luftarak i sa znači sumom vojnih oružja të gjetura në shtëpitë e tyre. koje je pronađeno u njihovoj kući, Luftarak. Luftarak të gjetura në shtëpitë e tyre. Këto municione, këto armatime, ova municija, ova oružja janë egzaminuar nga AKF-ja su egzaminisani od strane AFK dhe deri më tani është dokumentuar i do sada je dokumentovano se pandeurit Vicentjević da krivljeni Vičentijević ka ndërmarrë veprime edhe të mëhershme kriminale në territorin e vendit, su i ranije preduzeli znači kriminalne radnje na nivou zemlje, e për cilët është duke zhvilluar a za koje se odvija Ndërmarrë veprime kriminale të mëhershme në territorin e Republikës Kosovës. vrasje të rënda, teška ubistva, në territorin e Istokut, znači u teritoriji istoka, të që deri më tani nuk kemi mundur të gjejmë kryerësit e vërtetë të tyre. a šta do sada nismo mogli da pronađemo znači realni izvršioci Por fakti E vërtet, ubistva, kryesisht e vërtet se veprave të tilla. prokuroria do të prezantoj para jush tužilaštvo će pred vas prezentovati edhe dëshmitat personalit të dëshmitarëve, i të lični dëmtuarve, i lični dokazi okrivljeni të dëmtuarve, i oštećeni
E në veçanti a të posebno zyrtarëve policor, policijski službenika të cilët kanë elaboruar në detaje koji su detaljima elaborisali veprimet e posaçërisht panderit Jovan Vicentijević. radnji okrivljeni, a posebno okrivljenog Jovana Vicentijevića. Është me rëndësi të theksohet Bitno je navesti se edhe përkundër prezantimit të provave da i uprkos prezentovanja dokaza, panderëve në prezencën e avokatëve të tyre në zyrën time, okrivljeni u prisustvu njihove advokata, znači u moje kancelariji, Dhe avokatëve të tyre në zyrën e time, të njëjtit isti edhe sot mbrohen në heshtje. i dan danas se brane čutenjem. Andaj, Stoga, duke i ndërlidhur të gjitha këto prova që do të prezentohen para jush, povezujući svi ovi dokaze koji će biti predstavljeni ispred vas, pa asnjë më dyshje, bez ikakve sumnje, do të vërtetohet utvrdit će se, për te dyshimit bazuar mirë preko dobro osnovne sumnje, se pandehurit për te dyshimit të bazuar mirë, se të pandehurit, da su okrivljeni kanë kryer veprat penale. izvršili krivična dela. Për këto arsye, Iz tih razloga, Prokuroria Speciale mbetet pranë akt akuzës specijalno tužilaštvo ostaje pri optužnici dhe i propozon gjykatës i predlaže sudu që të kalojë në fazën e shqyrtimit gjyqësor. da pređemo u fazi sudskog pretresa. Dhe se pas administrimit të të gjitha provave, I da nakon izvođenja svih dokaza, pandehurit të dënohen Ok. meritorisht sipas kodit penal të Kosovës. okrivljeni da se meritorno kazne prema krivičnom zakoniku Republike Të Kosovë. dënohen sipas kodit penal të Republikës Kosovës. Pandehurit shto. Falsovi, pandehurit prokuror. faltuži, Këtaj përfaqësuesit e parë se do të mbështet fjalën e dyshme të prokurorit, E mbështetim dhe ka aktivizohet mikrofonin. podržavam, kaže uvodno reč tužilaca, e mbështesim ata akuzën e prokurorit podržavam optužnicu tužilaca dhe komplet deklarimin e tij. i celokupnu Komplet deklarimin e tij. njegovu izjavu. Kime shtu diçka të Da li imate dodate nešto? Ibër Lepenci, Ibër Lepenc, përveç se Veç pak a dole. Përveç se, ka pasur një sfidë shumë të madhe në ditën e ngjarjes, ka Ibër pasur Lepenc, një sfidë shumë të madhe osim në što ditën ima e jedan veliki ngjarjes, izazov dan događaj, në ditën e ngjarjes, ka pasur edhe rrezikime imala je i ugroženja, znači, dhe frikë të krijuar i strah koji je se dhe stvorio frikë të krijuar për punëtorët e tij në teren, za ratnici i Ibër Lepenca na punëtorët e tij terenu, në teren, pasi që shpërtimi budući taj eksploziv ka qenë shumë i madh je bio mnogo velik, shumë dhe i ka madh. dëmtuar I e shtet- infrastrukturën i e kritike kritičnu infrastrukturu me të cilën operon Ibër Lepenci s kojim operiše znači Ibër Lepenc për furnizim me ujë za snabdevanje s vodom, industrial, industrijskom, ujësjellzat, vodovod, kekun, znači vodovode, keramikën elektranu, znači termikle dhe industri të tjera. i drugi, znači snabdeva i druge industrije. Përveç kësaj, Osim toga, është dashur të ndërmiren hapa bili smo prinuđeni da preduzmemo mere që me njëherë të bëhet da se një zgjidhje teknike vrši neko tehničko rješenje, që mos ketë dëme në pronat për rreth, da ne bi bili znači, oštećenje u imovini koje su bili tu u toj okolini dhe të bëhet zgjidhja teknike i da se učini tehničko rješenje, që industrit da se industriji, që furnizohen me ujë industrije koji se snabdevaju s vodom, Sistem, të pandërprer, znači ne pripremom vodom, të kenë mundësinë pak a da dole. bi imali mogućnost që mos të ndërpriten shërbimet për qytetarët.
da bi imali mogućnost da se ne prekide usluge Edhe ka građana. kripsuar dome të mëdha materiale. Znači, Kemi pësuar dome të mëdha materiale, naneta je velika materijalna šteta vlerë e cila është potencuar edhe në akademiz. u iznosu znači, koje je naveden i u optužnici. Kaq. Toliko. I daturi Ernest Kërqeni? Oštećeni je neskraćeni, Nuk kam qa me shtu tjetër, nema što drugo da dodam. pos damit të paraqitur në ata akuzë, Osim štete koje smo već predstavili u optužnici, vlen potencohet që preduje se napomeni da Kosova ka pasur mundësi të hi në krizë madhe energjetike, Kosovo je moguće znači, u Potencohet se velikoj Kosova ka pas mundësi të hyrë në krizën të madhe energjetike. energetskoj krizi dhe në krizë të madhe sanitare. i Dhe u në krizë të velikoj madhe? sanitarskoj krizi. Sanitare. Si Sanitare. pasoj të mungesës së ujit për pije, Znači kao posljedice nedostatka pijeće vode, mungesës së ujit për pije dhe anësërisë. Kaq? Ernest, në të akuzën e Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës si i qelësuar dhe si i ndaptuar. si Republike Kosovë që Tani nuk jenë se cilë përfaqësues së palës së ndaptuar, po jenë se cilë të ndaptuarit. I niste znači u svojstvu zastupnika oštećene stranke, nego vi ste u svojstvu oštećenog. Me qenë se njëm drejtori infrastrukturës Budući da sam direktor infrastrukture, Ernest, ja e kuptojnë se si tonë dhe pozitën tonë që Tash më është mi razumemo vašu Tash poziciju se spjegoj. i vaše svojstvo, Por shtresa tonë se po më hasën dhe një vend ku thuhet se ke qenë ali u spisima predmeta I primetio Kalosu. sam u jedno mjesto gdje ste bili, znači kao në kohën e edhe më me që pod pretnjim, Prokuroria pretnjim. Speciale mu për të shkak edhe ta ka dhënë cilësimin e personit kaptuar. Mislim da zbog toga specijalno tužilaštvo je vama dalo svojstvo kaže oštećeno. në cilësinë time si drejtor të asaj infrastrukture, U mom ne svojstvu vërshtash kao direktor te kemi qenë infrastrukture. vija pare e intervenimit. Mi smo bili prva linija intervencije. Pas një ore 20 minuta kemi rri në vend ngjarje. Nakon sata ili sat i 20 minuta mi smo stigli na mjesto događaja. Pas mungesë të energjisë, Bilo je nedostatak energije, ka znači qenë struje, frikë e madhe, bio je veliki strah. nuk është ditë ende që është të ndodhë, Nismo znali i dalje šta se dešava. mandej kemi nejt ato ditë I nakon pa toga gjumë 24 orë, 48 ti dani orë, bili bez sna po 24 sata, 48 sata bez sana. dhe një muj ditë ka ndodhë kjo I drejt sa është Që statuar. koncept e konsiderohet vetën ndaptuar. znači u tom smislu vi smatrate sebe oštećenom, kaže da. Atëherë ti sigurisht që i basha ditën në tërsi fjalës hyrëse prokurorit dhe kolegës time Naxhia, po. Podržavam znači uvodno reč tužilaca i moje koleginice Nađije. Nuk kam çfarë shtoj. Nemam drugo što da dodam. To tjera ti thosh se një procesi tjetër edhe në secilin e shpitalit. Vi ste također kaže i u svojstvu Sve svjedoka. valla Kaže, është me tekstuar. kad vam dođe znači red po svedoku, možete da navedete sve što imate da kažete. Hvala, možete sedmati. Atëherë, poliçën, unë shpresoj se krijoni pauzë vetëm për 5 minuta. Sudsko Që će da vam drejtues mediave. 5 minuta. Ata të cilët Ja janë su të prati interesuar media. me qëndru deri në Ti fund koji su seancës së sotshme, shërbimi gjyqësor le të qëndrojnë. Po mos dalin një nga ne. Ali ne da izađe jedan po jedan, kaže. Nëse doni u largoni mbrana qësaj pauze Ako për 5 želite da idete, minuta. onda idete u toku ove pauze. Por ndryshe kur të fillon, Inače, kad seanca nuk ka me počnete, u largu. nemojte tu da se udaljavate i da se krećete. Vetëm 5 minuta. Samo 5 minuta je pauza. Volen.
Silvia. Supi gjykus pas një pauzë për 5 minutash. Soskoveće nakon pauze 5 minuta. Kthehet përsëri në sallën e gjykimit me përbërje të njëjtë dhe parafalje të njëjta në procedurë. U istom sastavu i pred istim strankama u postupku. Seanca shërtimi gjyqësor vazhdon me paraqitjen e fjalës hyrëse nga avokati Nebojša Vlajić. Sudske prethodne nastavlja sa uvodnom rečem u strana advokata Nebojša Vlajić. Gjykatës Koji sudu ja ka dërguar në formë të shkruar, i uručio, znači na pismeni način, por sigurisht se do ta elaboron në ali sigurno da će elaborisati formë gojore. i usmeno. Avokat, Ja neću da govorim Hajde, dugo. Izvijek samo. nëse ki diçka për proces verbal na tregon. Ako imate nešto zapisnik, kažete mi. To sam da kažem. Ja neću da govorim dugo. Nuk do të flas gjatë, Ne treba mi zapisnik. nuk më duhet proces verbali, Sve sam rekao tu. gjithçka kam thënë me letër. Rregull. U redu? Poštovano sudsko veće, Të nderuar gjykues, poštovani kolege, të nderuar kolegë, želim da kažem nekoliko reči u ovoj uvodnoj reči. dëshiroj të them disa fjalë në këtë fjalë hyrëse. Zašto se građani obraćaju sudovima? Pse qytetarët i drejtohen gjykatës? Zato što od suda očekuju pravdu Sepse nga gjykata presin drejtësi i očekuju istinu. dhe presin e vërtetën. Zašto baš od suda? E pse bashkë prej gjykatës? Zato što je sud dužan da bude objektivan, Sepse gjykata është e obliguar të jetë objektive, da bude nepristrasan që të jetë e paanshme i da postupak vodi na fer način. dhe që procedurën ta udhëheq në mënyrë fair, korrekte. Ta obaveza ne obavezuje samo sud, Dhe ky obligim nuk e obligon vetëm gjykatën, nego i javnog tužioca. por edhe prokurorin publik. Član 7 Neni 7 Zakona o proceduri krivičnoj i kodit e procedurës penale kaže da je tužilac dužan da utvrđuje činjenice thëtë se prokurori është i obliguar të i vërtetoj faktet u korist i na štetu okrivljenog sa jednakom pažnjom. në favor dhe në dëm të pandeurit me kujdes të njëjtë. Mi smo predložili 10 dokaza, Ne kemi propozuar 10 prova tužilac nije pribavio ni jedan. dhe prokurori nuk e ka marrë asnjë. Jednostavno nije ga zanimalo šta odbrana ima da kaže. Thjesht nuk i ka interesuar se çka ka për të thënë mbrojtja. I kad vam se dete potuče u školi, Dhe kur familja juaj rahet në shkollë, vi hoćete da čujete i drugu stranu, ju mbeten dhe ndëgjon edhe palën tjetër, da vidite šta je bilo. që të shihni se çka ka ndodhur. Ovdje tužiocu smeta Këtu prokurorit i pengon što okrivljeni koristi svoje zakonsko pravo që i pandeuri e shfrytëzon të drejtën e tij ligjore i ne želi da govori. dhe nuk dëshiron të flasë. A ne smeta mu ovo što sam sad rekao. E nuk i pengon kjo që kam thënë tani. Govorit će okrivljeni, I pandeuri do të flasë, do të deklarohet, ali neće govoriti dok javni tužilac krije sve por nuk do të flasë përderisa prokurori publik i fshet gjitha i odbija da izvede naše dokaze. dhe refuzon që t'i administroj provat tonë. Kako je sastavljena optužnica? Si është përpiluar akt akuza? Na vrlo jedan proizvodan način, Në një mënyrë shumë, domethënë, na nedozvoljen të pa lejueshme i nezakonit. dhe të paligjshme. On predmete koje okrivljeni drži naziva ilegalnim predmetima. Ai, domethënë mjetet për të cilat domethënë i bartin të pandeurit i quan si mjete të jo legale. Iako ni jedan zakon ne zabranjuje da se drže nož, Edhe pse asnjë ligj nuk ndalon që të mbahet thika, svi ga imamo u kući, gjithë kemi në shtëpi, radio, svaki lovac ima, secili gjuetare ka maske ili uniforme. maska apo uniforma. Ja ne kažem da javni tužilac to ne sme da spomene. Unë nuk them se prokurori publik nuk guxon t'i përmend këto. Optužnica ima obrazloženje. A këtë akuza ka arsyetimin. Neka u obrazloženju on objasni šta je sve okrivljeni imao. Ja të sharon ai në arsyetim se çka ka pasur i pandeuri.
on mu to u izreci stavlja na teret, ai këtë gjë në dispozitiv, ja vë në barë, kao da je zabranjeno, sikur se është e ndaluar, a mi moramo od toga da se branimo. ndërsa ne duhet të mbrohemi nga kjo. Onda tvrdi da postoje nekakve ruske uniforme. Atëherë pretendon se ekzistojnë disa uniforma ruse. Nema ni jedne. Nuk është asnjë. Ja sam to već dokazao, to je slovenačka. Unë këtë gjë e kam provuar, domethënë kjo është e Slovenisë. A američkih i britanskih ima najviše. Ndërsa uniforma amerikane dhe britaneze ka mas shumëti. Ali njih tužilac ne spominje, Mirë po ato prokurori nuk i përmend, jer mu te uniforme ne smetaju. sepse ato uniforma nuk i pengojnë. Te se uniforme smatraju prijateljskim na Kosovu. Ato uniforma konsiderohen uniforma të miqve në Kosovë. Tužiocu smetaju ruske uniforme, kojih nema. Prokurorët i pengojnë uniformat ruse, të cilat nuk janë. Da bi njega stavljao još u težu situaciju. Që ta vendos të panderu në një situatë akoma më të vështirë. I umjesto da tužilac bude fair, Dhe në vend që prokurorit jetë korekt, da izbaci reč ruska uniforma, që ta hjek, ta shmang fjallën uniformë ruse, on i dalje to drži tu. ai edhe më tuti këtë gjë mban aty. Kryetar, Dalje. shtaj, lutem Po, se po, po. Čitava konstrukcija o saizvršilaštvu Jovanovom i Dragišinom u držanju oružja I tërë konstruksioni i bashkryerjes ndërmjet Jovanit dhe Dragishës për mbajtjen e anëve je pogrešna i nezakonita. është e gabuar dhe e kundërligjshme. Takvog slučaja u sudovima na Kosovu nema. Këso raste në gjykata në Kosovë nuk ka. Da se sabere šta je imao jedan, šta je imao drugi i da se kaže da su oni sa izvršilaštvu na držanju oružja. Që të mblidhet armë nga njëri dhe nga tjetri dhe të thuhet se ata në bashkryerje kanë mbajtur armët. Od Dragiše su određene stvari oduzete jednog dana. Nga Dragisha, gjërat caktuara janë marrë apo janë konfiskuar njërën ditë, A od Jovana neke stvari trećeg dana. do në ditën e 3 dana posle toga. Ndërsa nga Jovani disa gjëra janë konfiskuar ditën e tretë, domethënë 3 ditë pas ngjarjes. Javni tužilac je to spojio Prokurori publik i ka bashkuar këta i optužio oba brata za sve. dhe i ka akuzuar të dy vëllezërit për gjithçka. U toj kući živi i treći brat. Në atë shtëpi jeton edhe vllau i tretë. Što se on izvuče? Pse është nxjerr ai? Ne može tako. To znači ako meni nađu pištolj u kući, Nuk mundet ashtu. Kjo do të thënë, nëse mu më gjej një pistolet në shtëpi, mogu da optuže moju ženu za saizvršilaštvo. mund të akuzojnë bashkëshortën time për bashkryerje. Šta je time javni tužilac postigao? Çka ka arritur me këtë gjë prokurori publik? Krivično delo umjesto da bude član 366 stav 1, Vepra penale, në vend se të jetë neni 366 par 1, kad se duplira oružje, kur duplohen, domethënë dyfishohen, domethënë armët, po dyfishohen armët, ono postaje stav 2. atëherë bëhet paragraf 2, 366 par 2 bëhet. Ono postaje kvalifikovano delo, a nije bilo. Ajo bëhet domosdoshmë vepra e kvalifikuar, ndërsa nuk ka qenë. Kazna duplo stroža, 10 godina umjesto 5. Dënimi është dyfish më i rënd, më i ashpër, domethënë 10 vite në vend se në 5 vite. Šta je još time postignuto? Çka tjetër ka arritur me këtë gjë? Svi znamo da se vodi postupak u Peći. Të gjithë ne e dimë se udhëhiqet një procedurë në Pej, Iz jedne puške pucao jedan. nga njëra pushk ka shkrepur njeri, Ne govorimo o braći, iz jedne puške puca jedan čovjek. domethënë nuk flasim për vëllezër, mirë po nga njëra pushk gjuan një njeri. A mi ga sad optužujemo za saizvršilaštvo u držanju te puške Ndërsa ne tani akuzojmë për bashkryerje për mbajtjen e asaj pushke i u Peći odgovaraju da su pucala obojica. dhe në Pej domethënë përgjigjen se kanë shkrepur Ne može dy to. veta. Se kemo objekt çështimi çështjen e Nije vetëm që raspravo të zgjidhet. Ali im se više struko pogoršava situacija. Mirë po jo shpërsohet, po jo vështirësohet Jer to ne može da bude istina. Ali o tome sam završio. Dhe kjo nuk mund të jetë e vërtetë. Mirë po e përfundova me këtë gjë. Isto tako i krivično delo špionaža Gjithashtu dhe vepra penale e spionazhës je nezakonito kvalifikovan. është kualifikuar jashtëligjshëm. Koji je uslov za postojanje krivičnog dela špionaže? U stavu 1 piše. Cili është kushti për cilësimin e veprës penale të spionimit në paragrafin 1 lexon, shkruan, Da se odaje državna tajna. që të jepet apo domethënë të spionohet një sekret shtetëror. Državna tajna nije kako izgleda baza policije u Zubinom Potoku. Sekret shtetëror nuk është se si duket baza e policisë në Zubinë Potok. Te fotografije su na internetu. Ato fotografi ekzistojnë në internet. Državna tajna nije
gde je patrola policije u Zubinom Potoku? Ili ko je, Sekret shtetëror nuk është se ku gjinet patrolla e policisë në Zubin Potok. ili ko je šef policije u Zubinom Ako Potoku? kush është shefi policisë në Zubin Potok? Državna tajna je nešto što je propisom proglašeno za državnu tajnu. Sekret shtetëror është diçka që është e shënuar, domethënë që është e parashikuar me ligj si sekret shtetëror. Kakav poverljivi, konfidencionalni izveštaj KFOR-a? Çfarë raporte konfidenciale apo të besueshme të KFOR-it? Zakon štiti državne tajne, Ligji i mbron sekretet shtetërore, a ne KFOR-ove tajne. e jo sekretet e KFOR-it. Čak i da je otkrivena KFOR-ova tajna, Çak edhe po të zbulojë, domethënë sekreti i KFOR-it, to nije državna tajna. kjo nuk është sekret shtetëror. Nek si KFOR brani. Ne let mbrohet KFOR-i. Ne može da ga država brani time što će da brani da se to objavi. Nuk mundet shteti ta mbrojë për atë gjë që do të publikohet ajo. Znači nikakve tu špionaže nema. Domethënë nuk ka kur far spionimi aty. O toj legitimaciji ćemo tek pričati. Ko špionima izdaje legitimacije? Për atë legitimacion, domethënë për atë legitimim tek më vonë do të flasim. Ima još jedna stvar koja je problematična. Është edhe një gjë që është problematike. Procjena štete koju je preduzeće pretrpelo je preterana. Vlerësimi i dëmit, të cilin e ka pësuar, domethënë ndërmarrja, është e tepruar. Gospodin direktor ima pravo u širem smislu kad govori o šteti. Zotëri drejtori ka drejt në kuptimin e gjerë për të fletë për dëmtime, për dëme, I šta je sve moglo da nastupi? dhe gjithçka ka mundur të ndodhë, Mogu je Obilić da ostane bez hlađenja, ka mundur edhe Obiliqit të mbetet, domethënë pa ftohje, da pregori sve i da šteta bude 50 miliona. që digjet i tërë, domethënë elektronë dhe tomi të jetë 50 milion. Ali nije. Mirë, por nuk ka ndodhë. Šteta je materijalna koliko je pričinjena. Dëmi material është aq sa është shkaktuar. Ja sam vidio na televiziji 2 metra ili 5 metara srušenog betona. Unë kam parë në televizion, 2 metra ose 5 metra dëmtimi i betonit. To je šteta. Kjo është dëm. Ako ste se uplašili i radnici se uplašili, ja to razumem. Nëse jeni friksuar dhe punëtorët janë friksuar, unë këtë gjë e kuptoj, Ali to nije šteta. por kjo nuk është dëm. Šteta je koliko košta taj beton i da voda počne teče ponovo. Dëm është sa kushton e betoni që shkatruar dhe që të filloj ujë të rjedhë përsëri. To nije 377.000 eura. Kjo nuk kushton 377.000 euro. Ali u tim stvarima ćemo diskutovati detaljno na pretresu, Gjëra do të shqyrtojmë në detalje në pa shqyrtim računam da ćemo ih objasniti. dhe shpresoj Hvala. llogarisë që do t'i sqaroj. Faleminderit. Hvala. Ja akuzoni Jovan, Optužni Jovan, ustojte. a përkropi anën hyrëse të mbrojtësit tuaj, Da po të žao të udhë në rejtë bashkë Kranjeca? Da, a ka përshtu diçka? A li imate da dodate nešto? ne sada. Jo. Atëre pëtoj avokatin Miloš Delivić, i Pozivam advokat Miloš sikur se da i që ka dorëzuar fjalën e Znači, shqiptar. isto kao i advokat Vlajić ste dostavili, znači, pismen vaš uvod reč. A ka me shtu Da li imate da dodate nešto? Da elaborišete? Usmeno? Po? Poštovane sudije, Të ndëruar gjyqtar, Nëse ka diçka për procesat. ako imate nešto zapisnik, onda kažete što. Treba. Po, në regu. poštovane sudije, Të ndëruar gjyqtar, pre svega podržavam reči para se gjithash im shtes fjalët kolege Nebojše Vlajića u potpunosti e kolegut Nebojša Vlajić në tërsi i dodao bih sledeće. dhe shtoj në vim. Mi smo na prošlom suđenju Ne, në gjykimin e kaluar, čuli optužnicu. e kemi dëgjuar domethënë akuzën, Imamo i pismeno. e kemi edhe me shkrim, Danas smo čuli uvodnu reč specijalnog tužioca sot e kemi dëgjuar fjalën hyrë si prokurorët special, i meni bar nije jasno dhe mua nuk më është e qartë šta je učinio çfarë ka bërë moj branjenik i mbrojtur im, Dragiša Vićetijević. Dragisha Vićetijević. Šta je to on konkretno uradio tog dana? Çka konkretisht ka bërë ai atë ditë? Ako je nekom u sali to jasno, Nëse dikush në sallë ka të qartë këtë gjë, molim vas da me posle suđenja zaustavite ju lutem që pas seancës të më ndaloni i da mi neko objasni šta je uradio ovaj čovjek tog dhe dana. të më sqaroj dikush se çfarë ka bërë ky njeri. Ova optužnica Kjo është akuzë i ovo što je izneo specijalni tužilac u uvodnoj reči dhe kjo çfarë ka deklaruar prokurori special në fjalën hyrëse, opisuje događaj koji se desio tog dana. përshkruan ngjarjen që ka ndodhur atë ditë. Ja stvarno ne znam Unë me të vërtetë nuk e di dokle će prvostepeni sud deri ku gjykata e shkallës parë tolerisati do të toleroj
da specijalno tužilaštvo që prokuroria speciale podnosi optužnice ovakvog sadržaja. të paraqes akt akuza me këso lloj përmbajtje. I dokle će tolerisati da ove optužnice Dhe deri kur do toleroj që këso akt akuza stupe na snagu i dođu na glavni pretres. të hyjnë në fuqi dhe që të vinë në shqyrtim kryesor. U dispozitivu optužnice Në dispozitiv të akt akuzës, tužilac koristi prokurori shfrytëzon opšte formulacije, apo përdor formulimet e përgjithshme, kolektivne formulacije, formulimet kolektive, došli su, kanë ardhur, postavili su eksploziju, kanë vendosur eksploziv, zapalili su sporo goreći fitilj, e kanë ndezur fitilin, aktivirali su eksploziju, e kanë aktivizuar eksplozivin, izazvali su eksploziju. kanë shkaktuar eksplozivin, Ali šta je konkretno uradio Dragiša Vićentijević? po çka konkretisht ka bërë Dragisha Vićentijević? Da li on zapalio eksploziju? A e ka ndezur ai eksplozivin, fitilin? Da li je on aktivirao eksploziju? A e ka aktivizuar ai eksplozivin? Da li je čuvao stražu? A ka bërë roje? Da li je prevozio druge učesnike? A i ka bartur, a i ka vozitur domethënë pjesëmarrësit tjerë? Mi na ta pitanja Ne për këto çështje, për këto pyetje, nemamo odgovore nuk kemi përgjigje do današnjeg dana. deri në ditën e sotme. Jedino logično što smo čuli od tužioca Edhe një danas gjë logjike që kemi dëgjuar nga prokurori u sot vezi Dragiše Vićentijevića në lidhje me Dragisha Vićentijević jeste da navodno postoji është se supozohet se ekziston dokaz prova da se njegove čizme, se çizmat e tij, to je blato sa njegovih čizama, domethënë dheu apo balta nga çizmat e tij, da se podudara blatu sa mesta događaja. se përputhet domethënë me baltën nga vendi i ngjarjes. Međutim, nismo utvrdili Mirë po, nuk kemi vërtetuar na osnovu čega specijalni tužilac në bazë të çkave prokurori special tvrdi vërteton, da su te čizme vlasništvo Dragiše Vićentijevića. pra pretendon se ato çizme janë pronë apo në pronësi të Dragisha Vićentijević. Čak u optužnici nije predložio Čak në akt akuzë nuk ka propozuar ni veštaka as ekspertin koji je donao i sastavio i sačinio ovaj izveštaj i cili e ka sjellur dhe e ka përpiluar këtë ekspertizë, kako bi mi kao odbrana ashtu që ne si mbrojtje imali pravo da postavljamo pitanja veštaku do të kishim drejt i paraqesim pyetje ekspertit i eventualno sporimo ovaj izveštaj i nalaz. dhe eventualisht ta kontestojmë, domethënë këtë gjetje apo këtë konstatim të ekspertit. Ja verujem da u dokaznom postupku Unë besoj që në procedurën e provave da tužilaštvo neće dokazati krivicu Dragiše Vićentijevića që prokuroria nuk do ta provoj fajësinë e Dragisha Vićentijević, jer ne zna koju je konkretno radnju izvršio Dragiša Vićentijević. sepse nuk e din se cilin veprim konkret e ka kryer Dragisha Vićentijević. Tužilaštvo ne zna kada je izvršio tu konkretnu radnju, navodno, Prokuroria nuk e din se kur konkretisht e ka kryer atë vepër, se ka kryer, ne zna na koji je način učestvovao Dragiša Vićentijević. nuk e din se në çfarë forme ka marrë pjesë Dragisha Vićentijević, Ne zna kojim dokazom se utvrđuje njegov umišljaj nuk e din se me çfarë prove vërtetohet dashja e tij i ne zna sa kojim dokazom se on povezuje sa mestom događaja dhe nuk dihet se me çfarë prove domethënë lidhet domethënë pjesëmarrja në vendin e ngjarjes, u pjesëmarrja e relevantnom vremenu. tij në kohën relevante. Nažalost, Fatkeqësisht, mi ćemo morati da radimo ono što nije naša dužnost, neve do të na duhet të punojmë ajo që nuk është obligimi ynë, a to je da moramo da dokazamo nevinost e kjo është që na duhet ta dëshmojmë apo ta provojmë pafajësinë mog branika. e të mbrojturit tim. Predložit ćemo najmanje 4 svedoka Do të propozojmë spaku 4 dëshmitar, koji će potvrditi njegov alibi. të cilat do të vërtetojnë alibinë e tij. Predložit ćemo pribavljanje barem 2 video snimka Do të propozojmë sigurimin e spaku 2 video inqizimeve sa KEP banke nga banka KEP i sa policijske stanice Zubin na Potoku. dhe nga stacioni policori Zubin Potokut. Ti video snimci su čak i u posjedu specijalnog tužilaštva. To video inqizime čak edhe janë në posedim të prokurorisë speciale. Tražit ćemo da se izvedu kao dokaz Do të kërkojmë që të administrohen si provë na glavnom pretresu. në shqyrtimin kryesor. To smo tražili nedelju dana posle hapšenja Dragiše Vićentijevića. Këtë gjë kemi kërkuar një javë pas arrestimit të Dragisha Vićentijević, Međutim, kao što svi znamo, mirë po siç e dinë të gjithë, tužilac uopšte nije postupio po tom zakonu. prokurori as pak nuk ka vepruar sipas asaj kërkese. Niti ga je interesovalo da utvrdi istinu u ovom predmetu. As nuk i ka interesuar që ta vërtetojë të vërtetën në këtë çështje, në këtë lëndë. Na glavnom pretresu sporit ćemo i DNK dokaz. Në shqyrtimin kryesor do t'i kontestojmë edhe analizat ADN
Nismo čuli danas od specijalnog tužioca Nuk kemi dëgjuar sot nga prokurori special da se radi o mešovitom profilu. se bëhet fjalë për profil domethënë të përzije. Osporit ćemo i ovo veštačenje blata sa čizama Do të kundërshtojmë edhe ekspertizat e baltës me qizma i verujem dhe besoj da će sud utvrditi se gjykata do të vërtetoj da Dragiša Vićentijević se Dragisha Vićentijević nije kriv za krivično delo nuk është fajtor për vepra penale koje mu specijalno tužilaštvo stavlja na teret. To je stavlja na teret. të cilën prokuroria speciale java në barë. Samo još jednu stvar sam htio da kažem. Edhe një gjë doja të thoja, Što se tiče statusa sa i përket statusit gospodina të zotriut Ernest Kerćelji Ernest Kerćelji kao oštećenog, si i dëmtuar, smatram da nije njegova zakonska dužnost bila kao direktora konsideroj se nuk ka qenë obligimi i tij ligjor si drejtor Ibar Lepenac i Iber Lipencit da bude na mestu događaja, që të jetë në vendngjarje, da je to dobrovoljno učinio mendoj se gjë ka kryer me vullnet lirë i da samim tim dhe me këtë gjë mu ne pripada status oštećenog nuk i takon statusit të dëmtuarit, u svojstvu fizičkog lica. pra në cilësinë e personit fizik. Hvala. Faleminderit. Hvala. Dragisha, Dëgjova fjalën e hyrësit të avokatit tuaj. da ste čuli uvodnu reč vašeg advokata? Jesam, E Po, ke kuptu? da ste razumeli? jesam. Po, E përkrah? da podržavate? Da, podržavam neki rezultate koji iznosi moje. Da. Pra, e përkra fjalën e avokatit i cili e shpreh qëndrimin tim. A kime shtu diçka tjetër? Tani më të dodët e neshtë drugut? Ne. Jo, për tani jo. Ure. Atëherë, të leftoj avokatën një nga Krivo Kapić. Rejtës dhe advokatit Svedën. Kapić, Çfarë se mos shpejton, samo në me të bërë, kaže, se kjo nuk e ka dorëzuar një ministru dostavili, kaže, pismeno, Kështu që duhet të konstatojmë tako se treba da konstatujemo u zapisnik, kaže. Da, bit će vrlo kratko, ali nisam pismeno dostavio. Do tjetë, do më thëmë deklarimi shkurt, por nuk e kam dorëzuar me shkrim. Dhe në për të lashe, vetëm Nije mos problem, shpejton që samo polako. më me mri me Samo me konstatuar të se zgjash çdo gjë. pišemo u zapisnik, kaže. Problem. Poštovano sudsko veće, I nderuar trudgjikues, poštovani tužioče, i nderuar prokuror, poštovani svi prisutni. të nderuar të gjithë të pranishëm, Moj branjenik Igor Dimović i mbrojtërim Igor Dimović se optužnicom tereti me akt akuz za krivično delo iz člana 366, akuzohet për veprën penale nga neni 366, stav 1 par 1, Krivičnog zakona Republike Kosovo, KPRK-s, odnosno za përkatësisht për neovlašćeno vlasništvo, anëmbajtje paleje, kontrolu kontrol ili posjedovanje oružja. apo posjedimi arme. U optužnici, Nga akt akuz, a i danas u uvodnoj reči tužioca, edhe sot në fjalën hyrëse të prokurorit, čuli smo kemi ndëgjuar da je prilikom pretresa se me rastin e bastisjes kuće mog branjenika të shtëpisë të mbrojturit tim u selu Donje Varage, në fshatin Varage poshtme, gdje on živi sa Varage poshme. Ose Varage urt. Donje Varage, gdje on živi sa roditeljima, ku ai jeton me prindrit e tij, u njegovoj sobi në dhomën e tij, pronađeno është gjetur nekoliko predmeta disa sende, janë gjetur disa sende, koje tužilaštvo smatra të cilat prokuroria konsideron oružjem armë i vojnom opremom. dhe pajisje ushtarake. Suprotno navodima u optužnici, Kundërta, domethënë është deklaruar në akt akuz, i navodima tužioca u uvodnoj reči, dhe në kundërshtim me deklaratët e prokurorit në fjalën hyrëse, kao branilac Igora Dimovića, si mbrojtës e Igor Dimović, u toku
postupka gjatë procedurës pružit ću dokaze do të ofroj prova da se radi se bëhet fjalë o kolekciji starih stvari për koleksionimin e gjërave të vjetra, sandeve të vjetra, odnosno da je moj branjenik përkatësisht se i mbrojturi im strastven kolekcionar është koleksionar i pasionuar i plak starih stvari i gjërave i sandeve të vjetra koji obuhvataju i predmete që përfshin edhe sandet starih domaćinstava të amistrive të vjetra, koje su raritet, kako? koje su retkost Të cilat janë të ralla i da se ne radi znači ni o oružju, dhe ni se o nuk bëhet fjalë pra as për armë vojnoj opremi. e as për pajisje ushtarake. Međutim, policija je očigledno Mirë po policia, u datom trenutku, si që shihet qartë, në atë moment, koji je zaista bio malo za paniku, i cili ka qenë realisht moment për panik, pretresala kuće u blizini i ka pastisur shtëpit në kanala Ibar Lepenac, shtëpit në afërsi të kanalit të Ibar Lepencit, a kuća mog branjenika je baš blizu tog kanala, u neposrednoj blizini. Ndërsa shtëpia e të mbrojturit tim është në afërsi të drejt për drejt atij kanali. Mislim da je to samo razlog što se ono što je pronađeno u njegovoj kući Mendoj se kjo është arsyeja uzelo kao se neki važan dokaz ajo që ka zgjetur në shtëpinë e tij është marrë si ndonjë provë e vlefshme, e jer rëndësishme, je na početku sepse në fillim kada ga je policija ispitivala, kur e ka marrë në pyetje policia, njemu stavljeno na teret terorizam. atij i është vënë në barë vepra e terrorizmit. Ja mogu sa moje strane da pohvalim tužioca što je Unë nga ana ime mund ta lavdroj apo ta falenderoj prokurorin, kada smo dostavili dokaze sepse kur kemi dorëzuar prova, koji dokazuju alibi mog të cilat e provojnë alibin branjenika e të mbrojturit tim i dokaz o njegovom zdravstvenom stanju, dhe prova për gjendjen e tij shëndetësore, što je, da kažem, eliminisao to delo, gjë që të themi e ka eliminuar këtë vepër, tako da u optužnici stoji samo ovo navedeno. ashtu që në akt akuzë qëndron vetëm kjo gjë, do vetëm vepra e cekut. Međutim, mi ćemo dokazati Mirë po, fotografijama ne do të dëshmojmë me fotografi njegovih kolekcionarskih eksponenata eksponentë të tij koleksionues da ono što je pronađeno zaista se ajo gjë që ato gjëra që janë gjetur ne predstavlja nikakvu pretnju nikome, nuk paraqet kurrë kërcënimi për askën, to su to delovi beznačajni, zarđali, ato janë pjesë domethënë të parëndësishme të ndryshkura od nekog oružja koje ko zna kada korišćeno, nga ndonjë armë e cila kush e di kur është përdorur, i da ovde nema dela koje bi trebalo sankcionisati. dhe se këtu nuk ka vepra të cilat të duhet të sankcionohen. Iskreno verujem da tužilac ne može da dokaže Sinqerisht, besoj krivicu mog se branjenika prokurori za ovo nuk delo, mund ta provoj fajsin e të mbrojt sinqerisht, naročito kada sa pak më
Sinqerisht, nuk mund. A naročito kada budemo... Sinqerisht, mendoj se prokurori nuk mund të aprovoj fajësinë e të mbrojturit tim për këtë vepër penale. Naročito kada budemo dostavili Posaçërisht kur të dorëzojmë, dokaz koji sam spomenula, kur ti dorëzojmë provat të cilat i përmenda, a s druge strane e nga ana tjetër, iskreno verujem sinqerisht besoj da će sud se gjykata nakon pravilne ocene pas vlerësimit të drejtë izvedenih dokaza të provave të administruara u vezi sa mojim branjenikom në lidhje me të mbrojturin tim, doneti jedino moguću do të sjell oslobađajuću presudu. të vetmen aktgjykim të mundshëm e që është aktgjykim lirues. Hvala. Faleminderit. Hvala. Igor, a përkrah këtë që ka ta avokate juaj? Podržavate to što je izjavila vaš advokat? Podržavam. Po je, pa Kam është diçka? da li imate dodate nešto drugo? Ne. I on, ka? Se... Atëre, trupi gjykues sa ose në shërtimin gjyqësor sot shumë edhe prej me kaq. Ku već se danas sudski predsjednik sa ulic, Për organizatori trupi gjykues gjyqtari Leon Porlaska budući da član sudskog veća studija Leon Prljaska ka obligime sesorin e pasdites. ima obaveze pokorne. Kështu që Tako da me kaq përvojëm, por Da to ne podržavam. caktojmë datën e seancës së ardhshme. odredit ćemo datum za naredno ročište. Do të insistojmë të gjejmë disa data. Sad ćemo insistirati da pronađemo nekoliko datuma, kažem, po redu. Za redom. Me vetëm arsye që sa ky më shpejt. Sa jedinim razlogom, kažem, da što prije završimo. Është edhe një problem tjetër që duhet t'ja them. Jest jeszcze jeden drugi problem koji treba da vam kažem. Gjë që besoj sidomos avokatët dinë se gjykata do të shkojë në pushim kolektiv prej datës 25 korrik. To što vjerujem da advokat zna da su uči na kolektivnom godišnjem odmoru od 25. Znači jula Pjesën vetëm do kundërshtar për 28. rast urgjente. Znači mi ćemo raditi samo po hitnim slučajima. Znači samo dežurni će da rade za po hitnim slučajima. Znači sudsko osoblje je na godišnji odmor. Šta ne doći što se pesma počinca? Me 24 me vetëm pas ditës
Si e keni... 24-tog samo popodne, kako vam je? Se s'ke do shumë shmitarë. Po ovaj mjesec, kad muja, po? Krejt, 3 shmitarë kemi. Po, shpatat, kad Prokurorisë. Možda što su rezultati. Jo, Korri. Jo, ovaj mjesec, kažem. Večet? Juli, da, 24. juli popodne. Jeste slobodno pitanje. Ja se gjyhtari si zona. Ne, sudi je zauzet, kaže, ne može. Ja, pa sam ty. Ja,